Ka të dalqin tomsat, hek! Kape, kape karocën, sa o bosh, kape, ta shfitzojmë! Merë, merë karocën! Ati, ati gote, ati zhjullëse! Këmë të darja mu këtu të rritë kote, e zuna vete pa atë karocën tjetër! Hei! Po bohë mëj, po mjasë me mosuzi, me mosuzi! Po lëre mëj se vim pak më vonë! Po si të li, ku të li? Ku të li? Da më dajmë mëj gjithë po marketin e si! I zëti, mos ishte jo bohë! A pëse jem shtjela shumë qeset? Ua, si pëse jam bërë kështu mëj? Po ishe mos të më preki pra koronavirusi! Qyqa! Oj të e lake! Po duhet me mullu të rritë, ja trupin, i një rente! Ku mërë veshë? Kje, pjetra, si jo bohë? Që e ma distancën më njerëzit, ka i metra ca. Zëtë ma që një rantja. Që është gjithë se i ke morë gjithë atë gjetheri? A droj e lopë që ke morë me hongër ështëto? Apo më zvalë kini në për shtepira bagëtijë? O, zotë bukra, duhet ngrënë në mënyrë të shëndetshme, në mënyrë bio, që të rrisim sistemin imunitar. Imunitarin, imunitarin kësaj, o, zë, pësë ke faj, o, nuk ke faj, se nuk i aristokratën, në aristokratët e kemi në genetike imunitaritetin. O, zotë i marë. Ajta e lako, që ke gjitha të bidonëri, kuj, që do gjitha të bidonëri, qaf gjithë? Ua, po për të pastruar shtëpim, pra, shumica prej tyre ka 60% alkohol. Alkohol? Pa. Që në keni dhe familje pjanetësështë e nuk jetë pas kimi një? Që do alkoholin? Po ka zotë, po me që janë... Po qaj do alkoholin? Si për qëfar e dua, për të pastruar shtëpim pra? U qyqa... A shefte, ta mori herat pastruse dhe atë zora gjinë që kom shpijun, sa më ka i notë ma jo, nuk mi merë me alkohol këto, që të më njitat e në mu këj virusi njitës. Hajde, Dani, mu si bëj paranojake kotë së koti. Po me që ke marrë aty, që ke marrë? Që janë këto, që janë këto? Që janë këto, që janë këto qokolata moj, qokolata moj. Ta hera të që një marrë. Sani qokolata moj. Pa qokolata prasë, mi ha Pablo, që ti ngritit munitariteti, ignorante. O, bukra, bukra. Që të morëm, ashtu? Meni gjërat të shëndechme. Morevesh, gjërat të sakta, gjërat të mënqura. Me felni se harruam që juve jini shume menshme. Gjonat shneqme, thot, shif që ka morë, e ka mush karosën me kështo letrash. Mësi një gjë me spina? Vetëm kure me ndoj që do dojë spira, me përgri e qimet për pjetë. Fyqe, për dhe të stu. Shifë ajo zëra gjia që të shpremor karosën, o të morë salom në funi që kanë gjela të. Po lërë mëj të amari që do salamin të lërë, lërë të amari. Në të zënë shifën, majlojen këto. Bërde, a i di shfar kanë thënur për salamin lajmet? Mos hani salamin se nuk ju bo mirë në këtë kovë rozash. Në mënyrë kategorike, jo salam. Doli vetë kreministri e në foli. Tha mos gjemoni salamin, lërë që ndrojni lërë salamin se nuk ju bo mirë. Hiku, atë muar në t'ligat. A të le tritë është. Për i natë e bërë? Për i notit ja bo, më zëtë. Për i notit. Hasë që bëjmë sa pazar. Të lutëm. Mos më streso. Se jam shumë stresuar gjithë qithë kësaj periude. Lucien? Jo, mami. Jo. Mos e hiq maskën. Pilimon. Mos e hiq maskën. Pilimon. O që i bo ka lemoni shkret. O me detë, zëti mo. O me detë. Mos e hiq maskën i thot, po pilimonin. A si ta pilimonin pa hiq maskën, apo ta fuzi për vesh? Dala! Po bukra! A që me në gotën? Ti nuk më kupton mua. Ignorantje zhish. Që ke atë? Si e që kam? Për të mbajtu distancën, bërde! Për të mbajtu distancën, zë, si kanë thonë. Mos me mu njit njitësi. Hac! Largë meje! Pa, rriti, maje pa kur të njitë taj njitë se ta shofshti më se një. Më marsh të keqen, që si jam bërdo më gjitë në gjitësi mua. O, si e bëti. Bukra. Qëke? Më përmëndin gjitësin? Po më mëret pak fryma. Ikim, të bëftë të motra, ikim. Që që gotës? Të mërë fryma si? Po, më duket se më filluan siptomat, bukra. Po të daqin, po të daqin. Taj! Më s'ka zonë e njësirin, kom që ditë asë rrimë në ty, mos më ke njëtë gjo njësin. Po që thua, më që thua? Që, dini për jashtë aki së për mërketi se ka hy njësi mërinja. Hajde, përka, dalim shpër, hajde përka shpër. Hajde, të ojta e latë, hesko. Lenë i ropë dalin jashtë, se zërrim tre orë të najtë, më majtë radhën këtune me bleo shimet. Hec, dilë të shi, foto për radhë. Atë moshet i ligat, foto për radhë.